27 vjeçar ka gjetur vdekjen në spitalin e Elbasanit, ku ishte transportuar për mjekim një ditë më parë me lëndime në krah. Policia bën me dije se ditën e djeshme rreth orës 17:30, në spitalin e Elbasanit është dërguar për të marrë mjekim shtetasi AS, 27 vjeç banues në fshatin Gjinar, i cili kishte marrë plagë të rënda në krah. Nga veprimet hetimore, dyshohet se 27 vjeçari në gjendje të dehur dhe në kushte të rënduara psikologjike ka thyer xhamin e dritares së banesës së tij e përpasoi, është dëmtuar në krah. Pavarësisht asistencës mjekësore, 27 vjeçari ka humbur jetën në spital mëngjesin e së hënës. Dyshohet se 27 vjeçari është dëmtuar në venat kryesore dhe ka humbur shumë gjak, përpasoi nuk ka mundur të mbijetojë. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Elbasan për veprime të mëtejshme.